Festa Abetares është ky aktiviteti që mbledh fëmijët e moshës 7 vjeçare që të gëzojnë dhe të vrejnë në qendrën kulturore të fëmijëve Durrës. Ky besim fëmijëror ka një çmim të pamatur në jetën e pastajme, sepse kultivon vetë besimin, ndjenjën se ke filluar rrugëtimin për t'i takuar botës së dijes e të arritjeve, që e çojë njerëzimin përpara. Kjo është një përvojë që kemi kaluar të gjithë ne, dhe nga kjo përvojë dim se po ta shohësh jetën me sytë një fëmije 7 vjeçar. Përfundimi I Abetares është fundi I një beteje. Ndërkohë rol të rëndësishëm në edukimin e këtij brezi kanë mësuesit, të cilët duhet t'u ofrojnë fëmijëve jo vetëm dije e detyra, por në radhë të parë ngrohtësi, besim, edukat dhe qëndrim dashamirës e mirëkuptues. Pa dyshim që lodhja ekziston, por njëkohësisht është mbushur me plot kënaqësi dhe I munduar që të bëjmë më të mirën, sepse edhe për ne të rriturit sot sjellim në memorie mësuesin e klasës së parë. Kur sado I rritur të jesh nuk harrohet, kështu që dhe ne jemi munduar me punën tonë që të mbetemi për mirë në memorien e tyre. Dhe sigurisht lodhja ekziston, por siç thash, të fal tepër kënaqësi puna me fëmijët. Në këtë fest, fëmijët kishin përgatitur një koncert, ku recituan vargje dhe improvisuan role të ndryshme të situatave tona të përditshme.